mbyllim kapitullin e gjithë kalvarit gjatë që ka penguar ndërtimin e xhamisë së re, duke vënë dispozicion në fondin e shpronësimit. Dhe do të mbajmë zotimin që do të kemi një xhami të re pa pallat dhe supermerkato. Kjo deklaratë e kryeministrit Edi Rama tregon edhe një herë se nga e thëna tek faktet na ndan një detitor. Për ndërtimin e xhamisë fillimisht duhet të nisin shpronësimet e trullit të namazjas, sepse në këtë hapësirë janë 3030 metër pronë private. Përfaqësuesi i familjes Kruja, Alban Bala, thotë se ka patur vazhdimisht takime formale e informale me zyrtarë të qeverisë, por ende nuk ka rënë dakord për vlerën e shpronësimit. Pronarët thanë se nuk do të lejojnë me asnjë kusht që toka e tyre të grabitet nga feja. Mbetemi bindur se qeveria nuk do të ndërmarrë rrugë të kundralishme dhe antikushtetuese në zgjidhjen e kësaj çështje që për të me gjas paraqet interes parësor, por mbetet gjithsesi një problem i prodhuar në proces të nisur të zhvillimit të asaj. Çdo zgjidhje e prodhuar nga forma ilegjitime të ndërhyrjes nuk do të prodhonin dot një rezultat, sepse thelbësisht rrëmbimi i pronës në këtë rast në kundërshtim me vullnetin e pronarëve nuk i ofron dot objektit kultit një tokë të lishme, fetarisht për ndërtuar. Biznesi i fesë nuk mund të ndërtohet si shumë biznese tjera në tokë të grabitur. Në truallin e premtuar vazhdimisht për xhamin e madhe të Tiranës, nuk është kryer më asnjë punim. Në të ka vetëm barë e shkure, këtë herë edhe makinat parkuara të zyrtarëve që e shfrytëzojnë të hapësirë. Ora News kontaktoi me komunitetin mysliman, se çfarë po ndodh me objektin e kultit të tyre. Nga zyra e shtypit thanë se do të ketë një qëndrim pas disa ditëve. Ndërsa nga Ministria e Financave mësuam se 165 milion lek është shuma që do t'jap qeveria nga buxheti i shtetit për shpronësimet dhe ndërtimin e xhamisë dhe të një objekti tjetër për Bektashind. Ndoshta kjo është një përpjekje e kryeministrit Edi Rama për treguar tolerancë fetare, por e vërteta në këtë rast është ulur këmbkryq para syve tan, në këtë tokë ku zvarritjet nuk i kanë hapur rrugë ndërtimit. Ndërsa besimtarët mysliman vazhdojnë të falen fest pas feste në bulevardin kryesor.